Bashkia e Patosit përfshin zonën më naftëmbajse të Shqipërisë, por megjithatë për masat e varfërisë dhe problemet sociale atje janë të mëdha. Kryetaria e bashkisë së qytetit thotë se disa investime po synojnë përmirësimin e situatës urbane, ndërsa në zonat rurale vëmendja po përqendrohet tek bujqësia. Korrespondenti Raimond Kola ishte në Patos dhe përgatiti kronikën në vazhdim. Bashkia e Patosit përfshin qytetin dhe 18 fshatra me rreth 43.000 banorë dhe një si një nga zonat më naftëmbajtëse në Shqipëri. Vendburimet prodhojnë disa 10 milion dollar të ardhura për kompanit që administrojnë këtë sektor, por nafta ka ndikuar shumë pak në përmirësimin e jetës ekonomike të banorëve të qytetit të vogël. Patosi një si një nga në zonat me papunësin më të lartë dhe me problemet më të mëdha sociale të krijuara veçanërisht nga ndotjet e naftës. Kryetarja e bashkisë së Patosit, Raimonda Balila, i thotë se administrata e pasjedhjeve të qeshorit të vitit të shkuar përballet me dy profile zhvillimi, ato të zonave rurale dhe të zonave naftëmbajtëse. Sfidat tani dhe problematikat dhe funksionet e transferuara pushtetit vendor janë më të shumta se kaq. I bashkohen dy njësi administrative të cilat njëra është në zonë malore dhe përballet me të tjera problematika dhe njësi administrative tjetër që është komplet zonë fushore dhe zonë naftëmbajtëse e cila ka të tjera problematika. Ato që janë më të rëndësishme janë masat në fushën e bujqësisë të cilat ka shumë vite të cilat nuk ndërhyjnë dhe infrastruktura në bujqësi është të përdëshiruar. Këto janë sfidat e para me të cilat ne ndeshemi, por njëkohësisht dhe me problematika që sjell sistemi i naftës. Pra është një territor i cili është i pasur në nën tokë, por ka mjaft problematika mbi tokë. Zonja Balila, që e drejton Patosin në mandatin e dytë të saj, thot për zërin e Amerikës se bashkia po ndeshet me çështjet sociale dhe të papunësisë që janë ende të mprehta. Pjesa më e madhe e banorëve janë të papunë nga mbyllja e sektorëve të naftës. Dhe së fundi po ndërmerren masa zbutëse, sidomos për hapjen e fasonëve apo nxitjen e bizneseve të vogla, thot zonja Balilaj. Janë çështjet e punësimit, çështjet sociale të cilat vazhdojnë të jenë akoma të mprehta në bashkinë tonë. Kjo edhe për shkak se duke qenë se ka qenë është një bashki e sistemit të naftës, ku pjesa më e madhe e qytetarëve të Patosit kanë qenë të lidhur me sistemin e naftës, të punësuar në sistemin e naftës dhe me reformat e ndodhura në këtë sistem, sigurisht që është rritur papunësia. Por kemi disa zhvillime me fasonet, me të tjera, dhe më thonë bizneset të cilat po marin zhvillim në qytetin Patosit dhe kemi një ndikim të lehtë në drejtim të punësimit, sidomos të femrave. Qeveria shqiptare ka financuar për bashkinë e Patosit, një bashki e vogël në jug të Shqipërisë, 4 projekte zhvillimi. Kryetarja e bashkisë thotë se këto projekte do të ndihmojnë zhvillimin e qytetit pas shumë vitesh. Në këto ditë bashkia ka përfituar disa projekte të rëndësishme nga fondi zhvillimit të rajoneve, siç është ai i riabilitimit të qendrës së qytetit, por që ne konsiderojmë qendër gjithë shtetitore e Republika, e cila përfshin 1.2 kilometër. Po kështu kemi projektin e unazës së qytetit që ka të njëjtën problematikë dhe të njëjtën zhvillim. Dhe njëkohësisht dy projekte të rëndësishme në zonat rurale, një në zonën në njësinë administrative të Zharrës, shtrim rruge, dhe po kështu shtrim rruge me parametrat urban në njësinë administrative Rushdie. Kryetarja e bashkisë së Patosit flet edhe për raportet midis grave dhe burrave në administratën që ajo drejton. Raporti i punojësve në bashki është në nivellet 50%, por kemi një tejkalim të niveleve të dyta drejtuese, drejtor drejtorie, që kemi një përqindje më të madhe të grave në drejtimin e drejtorive. Qyteza e Patosit që nisi të ndërtoi rreth viteve 50 për të strehuar punëtor dhe inxhinier të naftës, tani e ka humbur shkëlqimin e dikurshëm. Në zonën naftëmbajtëse banorët do të vijojnë të përmballen me ndotjen që vjen nga shfrytëzimi intensiv i pellgut naftëmbajtës dhe nga masat e pakta sociale që kompaninë ndërkombëtare ndërmarrin. Fytyra e mjerimit dhe papunësisë këtij qyteti të vogël është sipas banorëve dëshmia më e mirë se si klasa politike shqiptare që ka qeverisur vendin i ka harruar problemet e njerëzve dhe është prirur në këto vite tek interesat korruptive. Pa kohë më parë, kompania Bankës Petroleum njoftoi se i ka shitur aksionet e saj te një kompani kineze e cila pritet të vijojë nxjerrjen e naftës në zonën Patos Marinës. Për zërin e Amerikës nga Patosi, Raimond Kola.